Për kryeministrin Edi Rama nuk ka asnjë dyshim se rruga e vetme për të përmirësuar shërbimin e shëndetësi dhe për ta ofruar atë falas mbetet partneriteti publik-privat dhe gjetja alternativave të reja të financimit. Gjatë aktivitetit në qendrën për komunikim dhe dialog, ku e pranishme ishte edhe drejtoria e OBSH-s për Europën, Suzana Jakab, kryeministri Rama tha se buxheti që qeveria alokon për shëndetësi nuk e përballon nevojën për investime në këtë sektor. Të krijojmë përmes partneritetit publik-privat kushtet që të financojmë shumë më shpejt dhe shumë më shumë në një kohë të shkurtër, duke shlyer në një afat të mesëm apo të gjatë investimin për cilin njerëzit kanë nevojë tani. Gjë që me buxhetin e shtetit, sa do të arrisim buxhetin e shtetit, është e pamundur. Përgjigjen për mosmbajtjen e premtimit për shëndetësi falas Rama gjen te kërënimi që sipas tij kjo qeveri gjeti në këtë sektor. Dhe Shqipëria që ne trashëguam, që vendi i vetëm në Europë, pa të dhëna mbi shëndetin e popullsisë. Zero. Nuk mund ndërtosh një sistem shëndetësor falas me mbulim universal. Pa protokolle, zero. E treta, nuk mund ndërtosh një sistem besueshëm me mbulim shëndetësor universal. Pa autonominë spitalore. Po si mund të shkojmë tek autonomia spitalore, në rast se dy të parat mungojnë. Ndërkohë, drejtori e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën, Suzana Jakab, vlersoi punën e bërë, ndërsa theksoi domosdoshmërinë e mbulimit universal shëndetësor. Kam vërejë se sistemi i kujdesit parësor, gjithashtu edhe sistemi mjeku të përgjithshëm apo mjeku të familjes, sa ka ardhur dhe është forcuar. Në këtë mënyrë, kujdesi shëndetësor ofrohet më afër pacientit. Në Shqipëri, synimi kryesor është ofrimi i kujdesit dhe i mbulimit të universal me shërbime shëndetësore. Në këtë formë, në Shqipëri mendohet që të gjithë shëndeti do të jetë në bazë të direktivave dhe të drejtimeve strategjike.